Një shofer është filmuar duke kryer seks me një pasagjere femër, ndërsa ngiste Hyundai në një autostrad. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Kjo ngjarje e pazakont ka ndodhur në qytetin e Moskës në Rusi. Skena u xhirua nga një tjetër vetur në rrugë dhe u postua më pas në rrjetet sociale. Në video shihet një burr duke vozitur Hyundai-n, njëkohësisht duke qenë i vëmendshëm ndaj partnerës së tij.